Fatoz Keci, deputet nga radhët e listës Guxo, ndonë se bart titullin doktor shkence, mezi lexoi një fjalim të shkruar paraprakisht. Ndër të tjera duke komentuar vendimin me burgim të përjetshëm për Naim Urselin, tha se një fat i ngjajshëm do ta ndjekë edhe ish-presidentin Hashim Thaçi, aktualisht në proces gjyqësor në gjykatën speciale në Hagë. Përshëndes vendimin e gjykatës për burgim të përjetshëm ndaj Naim Urselit. Dhe ju që shpresoni që një ditë lideri juaj suprem do të lirohet, do të përcjell i njëjti fat. Kjo deklaratë u konsiderua pas zakon dhe nxiti reagime të shumta, jo vetëm në skenën politike, por edhe tek qytetarët. Hashim Thaçi është Hashim Thaçi. Naim Urseli është krejtë të shka. Ku krahasohet me Hashim Thaçin? Asaj që ka folur aty, ajo është maskarat total. Një tjetër qytetar theksoi se gjendja aktuale politike vetëm sa ka vështirësuar jetën e përditshme. Unë nuk përdi me thomë, kjo politik në ka hypnotizu krejt. Do me thonë, shem ka dim as më hongur buk, a beson. Qysh jënë buk, tha, më bo mas luftës, kështu, valla është për keqardhje. Ky qëndrim i Gecit ka shkaktuar reagime të shumta dhe indenjat tek populli i Kosovës.